Kjo certifikat nga Akademia e Sigurisë. Punojësit e policisë bashkiake po trajnohen nga Akademia e Sigurisë për t'u aftësuar në fushën e sigurisë publike. Kryebashkiaku Veliaj tha se në 3 vite policia bashkiake nuk ka ndryshuar vetëm imazhin, por mbi të gjitha cilësinë e shërbimit ndaj qytetarëve. Gjithmonë ekzistojnë njerëz që mundohen të gjejnë një cen, një cinizëm, si te policia e shtetit, si te policia bashkiake, po të shohim sa rrugë kemi bërë dhe ku e morëm, si shtetin, si qytetin, unë them që më e mira është përpara, po kemi bërë mjaftueshëm për të rrahur shpatullat njëri tjetrit edhe për ta falendëruar. Kreu i bashkisë tha se puna e policisë bashkiake dhe asaj të shtetit për menaxhimin e qytetit, duke rritur sigurinë dhe krijuar një imazh pozitiv për vendin, ndikojnë pozitivisht në gjithë zinxhirin ekonomik të qytetit. Një nga arsyet pse të huajt që vinë raportojnë për një qytet perëndimor, është pikërisht se shikojnë trotuare të lira, shikojnë prona publike të pavandalizuara, shikojnë një qytet ku njerëzit respektojnë semaforin, vijat e bardha, ku shohin një policë të shtetit apo të bashkisë që ndihmon fëmijët që kalojnë trotuarin. Kështu krijohet imazhi. Asi nuk do ketë kotë rritë 10 vjetë dhe të njojë shqiptarët me themelë. Për 10 orë, në njëherë, për një fundjavë. Ndërkaq punojësit e policisë mbollën edhe disa pemë në ambjentet e akademisë, duke u bashkuar nismës së bashkisë të Tiranës për gjelbërimin e qytetit.